Besimtarët ortodoks kanë lutur sot të dierën e 5 të Mateut, ku ja referuar disa principeve themelore që dalojnë besimtarët. Së pari besimtarët kanë një pasuri, e cila është fuqia Perëndis, hiri i tij. Ky hir, duke u ndërthurur me vullnetin e besimtarit, formon dashurinë, e cila është e kundërta e urrejtjes. Hiri e bën dashurinë të aftë që të mos jetë një dëshirë për vepër, për jetim dhe realitet i prekshëm. Mungesa e hirit të Perëndis e bën njeriu që të shpreh dëshirën për dashuri, por që brenda tij të rrënjëzojë, të veprojë dhe të praktikojë urrejtjen. Hiri hynor ofron gëzimin në vend të dëshpërimit, mërzisë dhe shqetësimit. Këto tipare shoqëria bashkohore i vuan në supet e saj, ku gëzimi është ose momental ose i pamundur. Për gëzimin momental janë momentet e gëzimit që njëriu i kalon në aktivitete të ndryshme jetësore, por që nuk bashkohen bashkë dhe nuk arrin të krijojnë një gëzim të plotë jetë gjatë dhe real. Hiri hynori ofron qenies njerëzore mundësinë për një paqe, e cila më shumë se sipërfaqësore është paqe me përmbajtje. Hiri e drejton vëmendjen në formimin e paqes në thellësinë e njerëzit. Është kjo paqe që ndihmon shoqërinë të krijojë një paqe, e cila del jashtë njeriu dhe përfshin brenda saj gjithë qenien njerëzore. Është një paqe e cila është e ndryshme dhe më e lartë se tendenca për paqe nga njerëz të paqetësuar. Hiri hynori bën njeriu të kuptojë vlerën e dhuratës dhe njëkohësisht e dhuratës që vjen jashtë qenies njerëzore. Njerëzit dhe gjithçka që na rrethon është një dhuratë e cila na ndihmon të ushtrohemi, të vlerësojmë, të komunikojmë, të reflektojmë, të duam dhe të gëzojmë. Pikërisht ky raport me hirin e bën njeriu të gjejë të mirën dhe mbi të gjitha ta dojë atë. Hiri ofron njeriu mundësi për të rijetuar besimin dhe për të parë vlerat e tij në një botë ku mos besimi po bëhet gjithmonë dhe më tepër refreni ditës. Ndërkohë besimtarët e krishterë katolik në këtë të diel kanë kujtuar kontributin dhe devocionin në Shën Anton Maria Zakaris. Anton Maria lindi në Cremona në Itali në vitin 1502. Ai mbeti jetim që kur ishte fare i vogël dhe bashkë me nënën e tij u rritën duke njohur nga afër dashurinë e Zotit dhe të njerëzve që i ndihmonin me gjithçka kishin. Anton Maria studioi filozofi dhe mjekësi në Universitetin e Pavijas dhe Padovas. Si një mjek i ri pas vitit 1524, Anton Maria udhëtoi shumë, ku edhe pa nga afër vuajtje dhe varfërinë njerëzve. Pikërisht në këtë kohë, brenda tij dëgjohet thirrja për t'u përkushtuar Krishtit dhe Kishës. Dëgjohet thirrja që ai të kryejë detyrën e tij të vërtetë. Ai studioi teologji, ndërkohë që u përkushtua përpjekjeve për të ndihmuar fëmijët e braktisur. Në vitin 1528, ai shugurohet priv dhe mban meshën e tij të parë, ku me dhjetra ishin njerëzit që dëshmuan se gjatë meshimit, një dritë e jashtëzakonshme që ndronte pranë tij. Dhe jo vetëm drita, por edhe një grup ëngjësh kishin ardhur për të qenë dëshmitar të meshimit të parë të Anton Marias. Devocioni i tij ndaj apostull Pali dhe dëshira e tij e pamat për të ndërtuar një jetë apostolike në shërbim të Krishtit ishin të padëgjuara për kohën. Ndonse jetoi pak, pasi ndroi jetë në moshën 36 vjeçare, kontributi i tij kujtohet me respekt të madh. Ai themeloi disa urdhra në ndihmë të njerëzve në nevojë, veçanërisht atyre që ishin dëmtuar nga luftrat e ndryshme. Për këtë arsye, Kisha Katolike shenjtëroi Anton Marian, duke bërë që besimtarët e krishterë kudo në botë të përpiqen për ndjekjen e shembullit të tij.